Kryetari i Partisë Serbe, ushtria jonë të futet patjetër në Kosovë. Kryetari i Partisë Radikale Serbe, Vojislav Šešelj, kërkon që ushtria serbe të futet në Kosovë. Duke folur për ndalimin që Prishtina u bëri zyrtarëve të lartë të shtetit serb për të hyrë në Kosovë, ai u shpreh se ushtria duhet të hyjë në Kosovë. Qekur Metropoliti, Amfilohije ndihmoi publikun për tekstin original të këngës Më është rritur aq shumë në zemër sa që tani vetëm presi ushtria famshme serbe të kthehet në Kosovë. Kjo duhet të ndodhë një herë, nuk ka rrugë tjetër, ka thënë ai. Šešelj tha më tej se pajisja e Kosovës me armatim nga Gjermania paralajmëron përgatitjen për fillimin e një lufte të re. Ne duhet të marrim atë shumë seriozisht dhe duhet të jemi të gatshëm për çdo eventualitet, ka thënë Šešelj. Ai ka thënë gjithashtu, ai ka qenë i dënuar për krime lufte nga gjykata penale ndërkombëtare për krimet në ish Jugosllavi. Pak javë më parë ishte presidenti serb Vučić që kërcënoi me luftë në Ballkan kur tha se konflikti në Kosovë është i ngrirë si në zonën e Karabahut, çka solli reagime të forta nga Tirana dhe Prishtina.